pasi që vëmëro dhe pëmënej i paralajmëroj vëretjet kyqe për propozim ligjen për prokurorin publike, ekspertët juridik komentojnë se nuk ka shumë dallime me propozimin qeveritar. Analistët politik nga njëra anë presin që të provohen gjitha opsionet që ligjit të sillet deri më 15 shtator. Disa dallime mes qeverisë dhe vëmëro dhe pëmënejs për ligjin me të cilën do të zgjidhet ardhmëria e prokurorisë speciale publike, sipas ekspertëve juridik nuk janë edhe aq të mëdha që realisht të bllokojnë punën rreth sjelljes së ligjit. Sipas Margarita Caca Nikolovska, nga Instituti për të drejtat e njeriut duhet të kjetë parasysh që më herët në procesin e bisedimeve mes grupeve punuese, të dyja palëve ishte kërkuar edhe sa prej saj tani është inkorporuar në propozim ligjin që qeveria e miratoi dhe dërgoi në procedurë kuvendore. Gjithçka tjetër mendoj se në një mënyrë paraqet disi problem organizues i cili mund të zgjidhet në mënyrë tjetër, ndërsa të mos stopohet sillja e ligjit, thot Caca Nikolovska. Përndryshe, lideri i VMRO dhe pëmënes Christian Mickovski javën e kaluar tregoi dallimin mes propozimeve të tyre dhe atë që e publikoi qeveria, cilat janë dallimet kyçe. Vëretja e parë e opozitës ishte për deklaratën e Zajve se prokurorinë e re do ta udhëheqë Vilma Ruskovska, e cila momentalisht është në krye të prokurorisë për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit. Si propozim të tij, lideri i VMRO dhe pëmënes Christian Mickovski e dha gjykatësin e shkarkuar Vladimir Pančeski. Mëtej, VMRO dhe PBN kërkon që prokurorët e PSP-s të kthehen në prokurorit am, ndërsa qeveria propozon që ata të vazhdojnë të punojnë në prokurorinë e re. Lidhur me lëndë që tani më udhëheq PSP, qeveria propozon të gjitha rastet të cilat janë para gjykatave, ti vazhdoj prokuroria e re, ndërsa VMRO dhe PBN kërkon që këto lëndë ti marë prokurori shtetëror publik dhe ti ndanë në përputhje me proceset atri ku ata vepra përkasin. Qeveria propozon që PSP të integrohet me prokurorinë e tanishme themelore publike për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit dhe të quhet Prokurori Publike për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit të lartë. VMRO të pëmënen nga njëra anë propozon që ajo të jetë reparti posaçëm në suazat të prokurorisë e cila do të quhet reparti për ndjekje të krimit të organizuar dhe korrupsionit të lartë. Opozita ka vëretje edhe për propozimin për pavarësi financiare të prokurorisë së re. VMRO kërkon që kjo pavarësi të jetë për gjithë prokurorinë shtetërore.